Dikush kishte thirr brigadën zjarfikse që të menjanoj rrezikun tek një shumëkatëshe në rrugën dëshmorët e kombit, mirë po policia e Kosovës doli të jetë më e fort. Dy pjestar të rendit e ndaluan përkohësisht aksionin preventiv me arsyetimin se do të mund të shkaktoheshin dëme anësore për derisa pronarët nuk ishin aty. Kena orme në gjarës, po pronari i kësoj banesës nuk e di kohasht që me vepruna, me kamionë së po intervenujmë. Është puna do të me hypë për mes banesës, se me shkallët nuk e më rinë atje kamionit tënë, për atë arsyës pa orë pronari i kësoj banesës, nuk mujna me intervenu. Inspektori komunal Ahmet Ferizi tha se duke pasur parasysh rrezikun që ju kanoset qytetarve që kalojnë rreth kësaj ndërtese, do të mundohen që në çdo formë ta largojnë akullin nga aty. Ne do të morëm kësaj ka është në kompetencën tonë mendimin e zërfikësit ta evitojmë ata akullat që parasysin rrezik për kamësorët. Ka mundësin nga ona e për me, ka dolin nga ona e për me. Mi e po është problem të sigurojmë këta gjomat poshtë, më shkaktuat në doni dëmë për cilët zërfikësit nuk kanë arsye me donë përgjithë. E komuna e Ferizajt, krejt çka ka planifikuar të bëj, është të informoj qytetarët që ta heqin borën dhe akullin nga pullazet e objekteve. Ne si detori do të bëjmë disa përpjekje që të njoftojmë ata mirëmbajtësit e çative të atyre ndërtesat që të bëjnë një zgjidhje ta pastrojnë borën të mos na vihet deri te ndonjë fatkeqësi në njerëz. Drejtoria komunale u bëri apel qytetarëve të Ferizajt që të kenë vigjilencë të shtuar dhe të mos kalojnë afër ndërtesave apo vendeve ku mund të ketë rrezik nga rrëshqitje e borrës dhe e akullit.